si e shikon Vllaznin? Vllaznia, Vllaznia është një ekip që me ka cualitate, ekip që ka vazhdimsi. Është ekip, është një ndër 3-4 ekipet se nuk mund të flasësh për një ekip vetëm sot në kampionatin shqiptar. Jan 5-6 ekipe që pretendojnë 4 vende. Për të vajtur në Final Four. Këto janë ekipe pa diferencat mëdhaja me njëra tjetërën, nuk kanë një diferencë cilësore. Dy javë më është më mirë Partizani, dy javë është më mirë Shkodra. Ka të bojë edhe me fatkejsin që kemi këtë formullë të kampionatit, për shkak se dhe po humbe i ndeshje, s'ka problem se rikuperon 3 ndeshjet e fundit. Nga lose i ka. E shikoj një ekip me pretendime serioze, e shikoj ekip që prodhon futbol, por do të prodhon brënda masës që mos gënjejmë vetën. Prodhon brënda masës sa ne nuk kemi asnjë futbolist që është pretendent për shku në ekip kombëtar nga kampionati shqiptar. Klodi, ky është niveli jo. Që ta mbyllim këtë se ma kërkove. Duke e parë nga tribuna, domethënë këtë ndeshje ishte ndeshje midis dy pretendentëve që mendojnë që dalin kampion, kampionja e vjetshme dhe Vllaznia ishte finaliste tek Final Four, se prandaj po luhet dhe ky kampionat po njësoj. Dy ekipe të ndërtuara për dal kampion dhe dy ekipe që kanë financat më të mëdhaja tek klubet e tyre, tek futbollistët e stafit për të dalë kampion. Kush i ka më të mëdha? Të dyja, si Egnatia dhe Vllaznia, janë të mirë paguara futbollistët. Dhe ta marrin më shumë nga gjithë. Ne shohim në fushën e lojës, unë them, bëri një pjesë parë Egnatia, një pjesë për Egnatian dhe një pjesë për dytë Vllaznin. Penoj mes fushor të mirë aty. Jo, te kjo pjesë e kam tani. Un jam i mendimit që klubet tona duhet i bëjnë çik llogarit shumë mirë, sepse unë nuk korrespondon cilësia e futbollit që luhet në fushën e lojës me kontrata dhe pagesat që kanë futbollistët. Unë mendoj, apo jam të gajo që nuk jam kundra, biles jam pro, që futbolistët paguen me roga shumë të larta, a i që ka rogën apo që e meriton, jo të marri 12.000 euro, sa që mund të ketë bala që i meriton atë rogë se jep shpirtin fush, jep personalitetin e ti, fytyrën e vetë, dhe me golat e ti e shprejnë fushën e lojës, mendoj që të marrin 20.000 euro në muaj, por kur ti ke këtë rogë që merë, duhet korespondojë cilësia jote me cilësin që jep në fushën e lojës. Sepse unë nuk e pash këtë në këtë ndeshje, sepse janë futbolistë. Ka rënë euro, ka rënë. Janë të mirë paguar, por në fund, ja po bëj një paralelizëm. Klodi, ka rënë euro. Në fund, ka rënë euro. Sa ai 5 vjetë futbol ka, këtu nuk paguaj siguracionet, dalim pa pensione, ai 5 vjetë do i marri këtë lekë. Kur do i marri futbolistë këtë lekë? Pra ndaj thash, me cilësin që jep në fushën e lojës, bëja kontratën dhe 20.000 euro, por këto 20.000 euro, ti duhet ta shprehësh në fushën e lojës, sepse unë nuk mund të rritë shoh një ndeshje, një ekip po marrë mirë paguar si që është Vllaznia e Shkodrës, që kanë kontratat shumë të futbolistët të paguara, dhe në fushën e lojës të lozi me dy fytyra apo me hope, lojtarët të cilët paguen për të performuar në fushën e lojës. Dhe ndeshjen pasaj të Vllaznia e zgjidh Dodaj, që është njëri 19 vjeç, 20 vjeç, që nuk është i paguar, ishte dhe vjen nga Akademia e Vllaznisë. Çu dalin talentat. Atëre, që këtu duhet ndalojmë që klubet tona, pikërisht këtu duhet ndalojmë. Këtu duhet ndalojmë. Pikërisht këtu.